Sot pritet të miratohet kryesia e re e kuvendit dhe qeveria 44-t. Në krye të kuvendit do të jetë lideri i Demokracisë së Re Serbe Andrija Mandić dhe në postin e kryeministrit të qeverisë Milojko Spajić. Në seancën që pritet të nisë nga momenti në moment, pritet të zgjidhen nën kryetarët e kuvendit. Njëri do të jetë nga Lëvizja Europa Tani, partia më e madhe politike në parlament dhe nën kryetari i dytë do t'i takojë demokratëve. Pas kësaj kryetari i kuvendit do të caktojë seancën e re në të cilën do të zgjidhet Qeveria 44. Mandatari Milojko Spajić ka dorëzuar të njëjtën në kuvend propozimin për përbërjen e qeverisë dhe planin e saj. Për shpejtimin e antarësimit të malit të zi në Bashkimin Evropian dhe zgjidhja e bllokimit të gjyqësorit janë synimet kryesore të qeverisë së re të 44 të malit të zi. Mandatari Milojko Spajić në programin e tij shpall një standard më të mirë jetese dhe zbatimin e programit Europa 2. Ai propozoi dhe përbërjen e qeverisë, e cila do të ketë 5 zëvendës kryeministra mes të cilëve dhe Nik Gjeloshaj, që do t'jetë zëvëndës kryeministër për politikë ekonomike dhe ministër i zhvillimit ekonomik dhe 17 ministra. Shqiptarët do të mbajnë 3 poste ministrore. Marash Dukaj do t'jetë ministër i administratës publike, Fatmir Gjeka ministër për të drejtat e njeriut dhe minoritetet, ndërsa Nik Gjeloshaj përveç postit të zëvëndës kryeministrit do të mbajë atë të ministrit për zhvillim. Kryetari Forcës së Re Demokratike Genci Nimanbegu ka njoftuar kuvendin e Malit të Zi për dorëheqjen e parevokueshme nga post i deputetit. Jap dorëheqje nga posti deputetit për arsye politike dhe etike, njoftoi Nimanbegu, ndërsa falenderoi kolegët dhe bashkëpunëtorët e deritanishëm dhe veçanërisht punëtorët e kuvendit të Malit të Zi. Pranimi nga Alianca Shqiptare e marrëveshjes për formimin e qeverisë ka sjell vendimin e Genc Nimanbegut, i cili ishte kundër kësaj marrëveshje për shkak se pjesë e kësaj qeverie janë edhe serbët. Për këtë arsye ai vendosi të lërë kështu edhe mandatin e deputetit.